Projektligji lidhur me krijimin e një rezerve shtetërore për karburantin është pritur me debate nga qytetarët, analistët dhe specialistët e ekonomisë. Eksperti ekonomist Ardian Civici shprehet se krijimi i kësaj rezerve është në përputhje me standardet që kërkon Bashkimi Evropian. Referuar te vendimit qeverisë është një standard edhe i Bashkimit Evropian dhe i vendeve të tjera të zhvilluara, që meqen nafta bën pjesë të produktet me natyrë strategjike, kërkohet edhe një rezervë disa mujore që mund të përdoret qoftë për arsye strategjike të nevojave imediate në rrethana speciale, qoftë të luhatjeve të çmimit ose turbullirave që mund të kenë tregjet e hidrokarbureve dhe konkretisht të naftës. Dhe për këtë arsye, qoftë një kompani e madhe, qoftë shteti vet, mban një rezervë në bazë të konsumit 2-3 apo 4 mujore, e cila amortizon gjithë ato goditje që tha më parë. Dhe me sa duket dhe ky vendim i fundit i qeverisë ka të bëjë pikërisht me domosdoshmërinë e krijimit të kësaj rezerve strategjike nafte, e cila natyrisht ka koston e saj. Dy format e krijimit të kësaj rezerve janë ose nga kompanitë ose nga shteti. Civici konsideron të drejtë që kjo të mbetet në dorën e vetë kompanive private. Eksperienca dhe vendeve të ndryshme janë dy llojesh, ose këtë rezervë ja kërkon importuesit privat, pra kompanisë private që merret me tregtinë e naftës, duke detyruar me ligj që ajo të ketë një rezervë strategjike disa mujore në varësi të shitjeve dhe volumit të importeve, ose e merr përgjegjësinë vetë shteti për ta mbajtur këtë rezervë strategjike, natyrisht kundrejt kostove përkatëse. Natyrisht më mirë do ishte që ta kishin kompanitë private, të cilat nga ana e tyre jo se nuk do ta arrisnin çmimet kundrejt kësaj kostoje shtesë, por gjithsesi të ishte më e vogël se sa marrja përsipër nga shteti për ta bërë këtë gjë. Ndërsa për Panosokon, ky ndryshim i ligjit nuk është i nevojshëm, pasi aktualisht në legjislacionin shqiptar kjo është e rregulluar. Është një gjë e panevojshme. Deri më sot ne kemi pas rregulluar këtë nëpërmjet një legjislacioni i cili parashikonte që çdo kompani nafte të mbante një formë, një sasi të caktuar të depozituar në depozitat e veta në trajtin e rezervës shtetërore. Qytetarëve kjo gjë ju kushtonte shumë pak. Tashmë kemi ndryshimin e modelit të mbajtjes së rezervës shtetërore, pra nga që e mbanin kompanitë në tankerat e tyre, me shpenzimet e tyre, natyrisht shpenzimet ishin minimale për shkak se vlera e sasisë së rezervës ishte pa llogarishme kur vjen puna në sasinë e qarkullimit vjetor të një kompanie, dhe natyrisht efektimi në çmim ishte shumë i vogël. I pyetur nëse do të propozonte diçka për tu ndryshuar, Soko shprehet se ai projekt ligj nuk duhet të ekzistojë. Unë them që ky projekt ligj të merret dhe të hidhet në kosh. I gjithë. Kjo është mendimi im, personal dhe profesional. Shqipëria nuk është ka 1000 hallë, por rezerva ruajtje rezervës shtetërore nuk është një nga ato. Pra Shqipëria nuk ka sot hallin se si të ruajë rezervën shtetërore. Jo, ne kemi një ligj për shkak të disa kometave ndërkombëtare të cilat ne sankcionojmë mbajtjen e rezervës shtetërore, i cili mjaft mirë rregullon nevojën që ne kemi për të mbajtur rezervën shtetërore. Kjo është nevoja aktuale që kemi për të mbajtur rezervën shtetërore. Referuar këtij propozimi synohet krijimi i një rezerve shtetërore të karburantit për çdo rast bllokimi, i cili do të shoqërohet edhe me një rritje të çmimit të këtij produkti, që mund të shkojë deri në 20 lek për litër.